Një 68 vjeçar nga qyteti Peqin prej 10 vjetësh, preti kthehet vajza dhe nusja e djalit në shtëpi të zhdukura në mënyrë misterioze. 68 vjeçari Skënder Dudia tregon se vajza Violeta e datëlindjes 1973 është larguar sapo kishte përfunduar shkollën e mesme teknike në Tiranë në gusht të vitit 94. Vetëm pas disa muajsh familjarët morën një informacion se ajo ishte në Itali. Një vit më vonë, në verën e vitit 1995, Violeta dërgon një letër në shtëpi, ku njofton prindërit dy motra dhe tre vëllezërit se ishte shëndoshe mirë. Por, pa kohë pas kësaj letre, zhduket edhe nusja e shtëpis Shqipe Dudia, 24 vjeç, nën e tre fëmijëve. Ndodhur përballë kësaj tragjedie, 68 vjeçari Skënder Dudia i kërkon ndihmë policisë. Por nga uniformat blu, ka të dhëna se vajza dhe nusja janë larguar me dëshirë për në Itali. Të fuqishme që më tha, të fuqishme që kanë ikë me dëshirë në vetë, mirë goca i thashën se ikë me dëshirë në vetë. Po nusën e quni cilë jo vetë ikë ikë me dëshirë në vetë. Që nuk ki theti që shpejt ke fmi, o qem lëqeni. E të silte, e të rifte. Po të kthesh ke fmi, tre fmi të i tjapon, as i lojnime fmi. Nuk e dhe, asë din se ka mund të rejë ti më shpije për s'kamë.